Tre qendrat albanologjike që bashkojnë shqiptarët, ajo e Tiranës, Prishtinës dhe Shkupit u mblodhën në Shkoder në konferencën me temë drejt një strategjie të albanologjisë. Situata që po kalojnë nuk është as pak e favorshme për ta për shkak të tentativave që ekzistojnë për t'i shkrirë institutet, por edhe mungesa mbështetjes nga qeveritë respektive. A jemi në komod me statusin që ka albanologjia shqiptare në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni? Statusin ligjor, kanë fjallë. A është albanologjia një shkencë e cila është në vendin e saj në kuadrin e kërkimit shkencor në teritore tona? A mbështetet sa duhet nga shteti albanologjia? Si është ndërveprimi ndërmjet instituteve tona të albanologjisë? Dhe së fundi, a ka ardhur koha që albanologjia të heq atë perdën lokale të provimtarisë ty dhe të futet në shkencat evropiane? Puna e madhe shkencore e zhvilluar gjatë 25 viteve në studimin e çështjeve që kanë të përbëjnë me probleme të rëndësishme të albanologjisë, u realizua një saj të orientimeve të qarta dhe vizionit të qendrës si pas një planifikimit të qartë të punës në fushën e kërkimit shkencor. Kur them status në albanologjisë, në rast në Kosovës kam parasysh faktin se shkenca ende nuk trajtohet në parametrat e duhur si një veprimtari me interes për gjithë shumë sheshore komtar. Por besoj që një situatë paka shumë ngjashme është edhe në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut. Që të bindim të tjerët për të na mbështetur në nismat tona të këtilla, është e nevojshme ta bindim veten se kemi nevojë ndërsjell për njëri tjetrin, duke institucionalizuar sa më shumë bashkëpunimin, frytet e cilit po ashtu do t'i kemi të përbashkëta, sidomos në planin e makroprojekteve. Ka një tendencë byrokratike për zbehjen e rolit të shkencave albanologjike në avancimin dhe konsolidimin e çështjeve që lidhen me korpusin e temave e problemeve identitare. Për rjedhoj, jo vetëm që është te për shqetsuese tendenca për ngulfatjen e zërave që artikulojnë çështjet identitare, por është edhe absurde që nga albanologjia të kërkohet të zbehet ose të bëhet të zorçore e akademive tona të shkencave dhe arteve. Këto të fundit, që është një realitet i ngjashëm edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, ka kohë që nuk po e kryjnë misionin e tyre bazik, dhe për të kompenzuar këtë pasivitet, tani kanë shpikur integrimin gjithsesi krijen e instituteve tona në umbrellën e akademive. Pyetja që akademikët ngrenë është se kujt po intereson që t'i lirë akademit pas shtëpitë tyre? Është për të habitur tendenca e frikës që po shfaqen nga kjo frymë autonome e mendimit shkencor, sepse nuk mund të shpjegohet ndryshe kjo frikë, e cila si duket rënjët i ka në atë thënjen e moshme populore, citoj, pri shtëpi e ndret qardak. Se kuj po i konvenon që shkencat tona albanologjike t'i lëm pa shtëpit e tyre, kjo mbetet të analizohet. Por ajo që mund të shihet e që nuk kërkon do një sharim shtes, është fakti se të ne po e nxjerrin krye tendencën burokratike për centralizimin e mbikëqyrjes dhe kontrollit mbi mendimin shkencor albanologjik, duke i përdorur akademitë e shkencave si gardiane me qersa në duar, të cilat do të vendosin pastaj se kush mund dhe kush jo të gëzoj lirin e shprejes e mendimit të pambarur shkencor. Me fjalë tjera, i bie që akademitë e shkencave, pasi që nuk punojnë asgjë, tani do të angazhojnë që të ndajnë licenca për të gjitha ata që duan të merren me shkencë, por në tutelën e tyre. Nga takimi i Shkodrës, drejtuesit e instituteve të albanologjisë dolën me një draft të përbashkët mbi strategjinë në fushën e kërkimeve albanologjike dhe nënshkruan memorandumin e ditëve të albanologjisë.